Një ditë më parë është vënë pranë nga punonjësi i gardës së Republikës Sylard Lala, djali i biznesmenit Ymer Lala. Ky i fundit është arrestuar pasi u kap në kushtet e flagrancës për veprat penale. Organizimi i lotarive të palejuara, vënia në dispozicion e ambienteve të organizimit të lojrave të fatit dhe mbajtja e prodhim palej armëve të ftohta. Lala kishte nën administrim një lokal në rrugën Andon Zako Çajupi, ku gjatë kontrolleve u zbuluan flagrancë edhe 7 persona të tjerë, të cilët ishin duke luajtur në tavolinën e pokerit. Personat e tjerë janë proceduar penalisht, ku mes tyre ishte edhe një vajzë. Sipas policisë, Ylard Lala, 24 vjeç, banues në Tiranë, akuzohet për veprat penale, organizim ose ushtrimin veprimtarive të lojrave të fatit në kundërshtim me ligjin dhe vënia në dispozicion e lokaleve për lojrat palejuara parashikuar nga neni 197 i Kodit Penal. U arrestua Ylard Lala, 24 vjeç, banues në Tiranë, për veprat penale, organizim ose ushtrimi veprimtarive të lojrave të fatit në kundërshtim me ligjin dhe vënia në dispozicion e lokaleve për lojrat palejuara parashikuar nga neni 197 i Kodit Penal, njofton policia e shtetit.